Kur tanket ruse u futën në Ukrainë shkurt të 2022, shumë kush mendonte se kryeqyteti Kievi do të binte shumë shpejt dhe pjesa tjetër e vendit nuk do të rezistonte kaq shumë kundër një armiku shumë herë më të madh. Por kjo teori u shem shpejt. Ushtria ukrainase vërtetoi se mund të ngadalësonte përparimin e forcave ruse dhe nëse joti do bonte plotësisht, atëherë me mbështetje të mjaftueshme nga Perëndimi të paktën të parandalonte humbjen. Por gati 3 vjet më vonë, perspektiva është përsëri e zymt. Rusia po shpenzon sasi të mëdha armatimi dhe jetë njerëzore për të bërë përfitime të vogla për të qëndrueshme territoriale, në gati një të pestën e Ukrainës që ajo tashmë kontrollon. Ukraina ndërkohë po përpiqet të minimizojë humbjet, të mbajë lart moralin dhe të bindë aleatët se me më shumë ndihmë ushtarake mund ta kthejë valën. Ndërsa kjo luftë brutale po shkon drejt ditës së saj të 1000, asnjëra palë nuk duket e gatshme për të negociuar. Presidenti i sapo zgjedhur amerikan Donald Trump ka thënë se ai mund të jap fund shpejt luftës, megjithëse është e paqartë se si ose në favor të kujt mund të kthejë ai peshorën. E kjo po shfrytëzohet nga Rusia në Ukrainën lindore sipas analistëve. Ata thonë se Trump mund të përpiqet të ndalë luftën duke ndaluar furnizimin me armë në Ukrainë. Nëse Trump shkurton ndihmën dhe një armpushim çon në konflikt të ngrirë, Rusia do donte të siguronte sa më shumë territori që do të mundej tani.